Përshëndetje miqtë Adrianet. Flasim për basketbollin, flasim për shoqatën Teuta Basket. Sot kam ftuar trajnerët e ekipeve të moshave të Teutës. Atëherë, përshëndetje Sokol Hyseni, trajneri i ekipit U18. Ferdinand Tila, trajneri i ekipit U16. Përshëndetje. Përshëndetje. Vazdojmë me Osvald Turmalaj. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Sekretari pjesë e federatës, specialist në Federatën Shqiptare të Basketbollit, Elton, përshëndetje. Përshëndetje. Dhe trajneri i ekipit U14, Francesco Cerma, përshëndetje. Përshëndetje. Atëherë po e nisim fillimisht me trajnerin e ekipit U18. Sokol, si ka qenë kjo fazë përgatitore për ekipin e Teutës, të kënaqur, si e prisni sezonin e ri? Në sonë dritën e në gjithë kohës, kemi vazhdu së të vidin pa në të përherë, edhe verë dhe dretë ashtë që po klasëm të. Kemi një ekip, themi që ekipi mirë, ka të shumë e perspektivë, ma të ne punojmë me qëtë që me qëtë talentet me qëtë ekipit partë të otës. Kemi bëtë sa të njerë si shëqatë, me emi veshme njën tjetërën, punën e shkojnë mirë, për esë për të pëllim kabinatit, të bëjmë rezultatet. Që të jipën atë. Të knaqur me fazën përgatitore si ka shkuar stërvitja? Po gjithësi ka shku mirë, me vetë kushe të kemi pas. Djemë të nuk mungojnë, vinë stërvitja, janë palodhë. E kam e qefë pas të bodhë. Shohëm pas të qefë, si të shkojmë punë. Ferdinand, vjetë ke dalë vëndin e tretë me ekipë në 16. Tregon që ke një ekipë cilësorë. Si ka qenë kjo fazë përgatitore për ekipin U16, ka pasur afrime lojtarë të rinj që janë bashkuar ekipit të Teutës? Çfarë mund të thuash më tepër? Këtë vit kemi një ekip të ri, i cili është formuar tani së shpejti. Ekipi që dolën vjet në vendin e tretë kanë kaluar moshën për të luajtur të ekipi U16 dhe janë pjesë e ekipit U18 tani. Djem që po servis momentalisht, ka një kohë jo shumë të gjatë servitje, diku te 5 muaj, 6 muaj, po presim të ecim sa më mirë gjatë rrugës për në kampionat, përgatitjet fillojnë, shkon siç duhet, mundsohet servitja në pallat sportit, dhe në këtë rast falenderojmë shefin e klubit Kreshnik Leka, të cilën na ka mundsuar që të bëjmë servitje në pallat sportit, dhe presim që sportistët të ecin sa më mirë, të mësojnë sa më shpejt nga çfarë din në lojën e basketbollit. Dhe pse jo të dalim sa më mirë si çdo në vjet në vendin e tretë në kampionatin U16. Duket se punën më vështirë ka Francesco, pasi është ai që jep ato idet e para të rinjve që duan të përqafojnë sportin e basketbollit. Francesco, si ka qenë kjo fazë përgatitore për ekipin e Teutës U14? Përveç grup moshës U14, unë kam fëmijë që janë pak më të vegjël. Sigurisht këto përgatitem dhe dalin pak më shumë grup moshën U14. Më mbrapa e mbajnë dorëzim dy trajnerët e tjerë që janë Ferdinandi dhe Sokoli. Puna është e thjeshtë, kuptimin e organizimi është pak më i thjeshtë, më strukturuar vjon më mbrapa. Pra me rritin e grupë moshës rritet dhe organizimi, ka më shumë turne, më shumë kampionati është më i të zgjatur. Gjithsesi, pjesa më e vështirë është pjesa e përzgjedhjes elementëve. Elementët janë përzgjedhur nga unë. Kam një vit e gjysë që merrem, i studioj, jam marrë me fushata, kam hyrë në për klasa, i kam zgjedhur, kam bashkëbiseduar, dëshira është e madhe, sigurisht që edhe këto kompeticionet kanë edhe pjesën e vet pozitive, sepse elementët gjen njëri tjetrin tek loja, arrin të lidhen dhe në fund fare të kenë një lloj rezultati ku është ekipi. Ekipi më mbrapa ka ato kategorit e veta, me pjesëmarrje, me aktivitete, me masivizim, do të kuptojmë dhe daljen më mbrapa të shumë elementëve. Kjo është fillimi punës, sigurisht. Pjesa e këtyre ndarjeve ose strukturave të shoqatës është një nga punët më të vështira. Dhe kjo e thjesht zonë pastaj atë kalimin tek ekipi profesionist mbrapa me rritjen e talentëve, me rritjen e elementëve, me masivizimin e sportit. Sigurisht që kemi punë gjatë përpara,
fëmijët janë të vegjël akoma, kanë shumë për të stërvitur, kanë shumë për të dëgjuar, për të mësuar, po gjithsesi ne do bëjmë punën tonë. Do t'i mbledhim, do t'i afrojmë sportin, kjo është detyra jonë. Pjesën tjetër pastaj çështjet organizative, më herë çata e falenderoj me këtë rast sepse na ka afruar dhe na ka mbështetur me çdo lloj mjeti ose mundësie që ata kanë pasur, që ata kanë pasur në dispozicion. E falenderoj edhe klubin të Uta me që më dha mundësia. Dhe ne si trajner do bëjmë punë pa lodhur, do bëjmë gjithçka, nuk e vëmë dyshim fare që dhe trajnerët e tjerë janë në të njëjtën ide dhe mendim që un kam për këtë pjesë. Osvald, pjesë të Utës, tashmë basketbollist me eksperiencë një mirë, jenë anën administrative. Si ka qenë kjo pjesë, me sa ekipe do marri të Uta pjesë në kampionatin që fillon në fillim të muajit arshëm, përgatitjet si kanë shkuar, të kënaqur me masivitet? Ajo që duhet thoj unë lidhje me sezonin sportiv 2017-2018, po punohet me masivizimin e ekipeve të moshave. Konkretisht, shoqata e Uta ka konkretizuar ekipet në evenimentet pjesëmarrëse të sezonit 2017-2018 me ekipin e U18-ave femra, U18-a meshkuj, U16-a meshkuj dhe U14-a. Është një risi këtë vit, duke qenë se për shumë vitesh qyteti nuk u përfërson dhe me femra, kemi një ekip të konsoliduar të U18-ave femra, dhe kemi shumë besim që në të ardhmen do kemi një ekip përfaqësues të qytetit Durrësit, ku do përfaqësojnë ekipin fanelën e Teutës me ekipin e femrave. Konkretisht, pas evidentimit të gjithë lojtarëve, ekipet e moshave janë konkretizuar, gjithashtu dhe trajnerët po i ndjekin nga afër. Së shpejti me ardhin e trajnimit të ri nga Malizi me shumë përvojë, Boran Ninic, që ka pas eksperiencë në shumë ekipe të ndryshme, do filloj dhe trajnimet në përmjet grup moshave për trajnerët që i stërvisin këta grup mosha. Një nga evenimentet më të bukura ishte evenimenti me përkrahjen e federatës dhe në këtë rast të falenderoj për masivizimin e sportit në Durrës dhe aktiviteti i disa ekipeve për grup moshën U14, ku ishte një kompeticion shumë i rëndësishëm që fëmijët u kënaqën, u ndjen mirë, duke pas në dispozicion ambiente të përshtatshme, ku stërviten pallat sporti dhe evenimenti u bo shumë i bukur, ku morën pjesë shumë prindër, shumë fëmijë dhe shfaqi shenjat dashamirësie për sportin e basketbollit në Durrës. Faleminderit. Eton Saljaga, specialist në Federatën Shqiptare të Basketbollit. Si e vlerësoni këtë periudhë në kampionatin shqiptar në tërësi të moshave? Ka pjesëmarrje masive, duan të rinë të ndjekin këtë sport? Më të parë dua t'ju falenderoj për ftesën edhe një urim të lezetuar prestigjioz. Në radhë të dytë, Federata Shqiptare e Basketbollit në fillim sezonit ka hartuar planin veprimit për moshat. Mosha U14 është një mosh shumë delikate dhe kërkon shumë vëmendje. Është mosha kur lojtarët marrin ngarkesën e duhur. Është një moshë shumë delikate, thash dhe njerë, o e marrin atë ngarkesë të duhur psikologjike, fizike, ose nuk e marrin, o e mësojnë mirë, ose nuk e mësojnë mirë. Në këtë këndvështrim, ne kemi shumë kujdes të kashika e saj grupë moshë. Kemi hartuar planin e veprimit për saj përket aktiviteteve dhe kemi mënduar që këto aktivitetet i shtrim në rang qarqesh. Pse në rang qarqesh? Duhet ditë për vështirësinë e këtyre trajnerëve që stërvisin në përrethe. Vërtet janë heronj. Vërtet janë heronj sepse kushtet nuk janë shumë të mira. Jemi parë një faktë që një pallat e sportit nuk i del për gjithë aktivitetet. Përfshin basketbol, volejbol. Kështu që janë vërtet këto djem për t'u lavdëruar për punën e palodhur që bëjnë. Për ulën e kësaj koste, Federata Shqiptare e Basketbollit është menduar që ta afroj këtë lloj kompeticioni në rang qarku, që do thotë këto fëmijë kanë mundësi të lozin, këto fëmijë kanë mundësi të evidentohen, këto fëmijë kanë mundësi të shikohen qoftë nga trajnerët e grup moshave U16 dhe U18, por edhe nga ekipi kombëtar. Rrisia këtë vit ka ndodhur që është grumbulluar një ekip kombëtar i moshës U14 dhe U12. Nuk kanë marrë pjesë në kompeticione,
europiane, por janë evidentuar dhe kemi pasë ndeshën në mjet shteteve si Malizi apo Kosova. Rëndësi ka që këto të njënë vlerësuar, sepse nuk mund të ketë masivitet në sportin basketbolit pa fëmija që jeni motivuar. Kyshë në këtë plan, në këtë lloj prizmi jemi munduar me ushtrinë të gjitha qytetet. Këtë radhë e bëm me 5 ekipet e qytetit të Durrësit, shpresoja të ishte më shumë, por edhe 5 janë pozitiv sepse 5 ekipe nga 12 lojtarë thonë 60 lojtarë. 60 lojtarë që nesër do jenë pjesë e ekipit kombëtar ose minimalisht do jenë pjesë e shoqatës të UTA Basket. Kështu që unë e vlerësoj shumë, e vlerësoj shumë pjesëmarrjen e çunave, e vlerësoj shumë grintën dhe dashamirësinë që klubi shprehu për të zhvilluar aktiviteti në këtë datë. Aktivitetet janë shumë të rëndësishme për të masivizuar sportin të rinjt, ato që ndoshta e kanë me dy mendje për ta ndjekur më tepër. Çfarë masash duhet ndiqet edhe nga federata, por sigurisht edhe nga shoqata sportive që të rinjt ta përqafojnë këtë sport? Nga federata është punuar në dy prizme. Në prizmin e parë është masivizimi nëpërmjet aktiviteteve. Në prizmin e dytë është mbështetja e ekipeve në aspektin logjistik një dhe në aspektin e përgatitjes trajnerëve dy. Federata Shqiptare e Basketbollit organizon në vit 4 klinika me trajnerë të ndryshëm për rritjen e cilësive të tyre, performancës të tyre, sepse janë ato trajnerë që nesër do të trajnojnë sportistët. Janë ato që do japin bazat e basketbollit për flasin. Dhe në këtë kundërshtrim, ne jemi munduar të mbështesim maksimalisht këtë pjesë. Klinikat kanë qenë të hapura, jo vetëm kjo, por në kontratat e të dy trajnerëve të huaj që janë të ekipit kombëtar, është cilësuar që ato do të japin, do kenë mundësi të japin klinika falas për trajnerë që janë të interesuar për grup moshën. Kështu që, domthonë, në aspektin e mbështetjes federata është maksimale. Por problemi nuk po ta qejmë si problem. Është vështirësia që hasin vetë trajnerët në qytetet e tyre në aspektin e infrastrukturës. Kjo shihet në Tiranë, por edhe në Durrës shihet. Një pallat sporti, nuk i përballon një qytet, janë shumë ekipe për të marrë pjesë, shumë e rëndësishme. Po sa i përket trajnerëve, si e vlerëson punën e tyre, duhet ndiqen edhe kurse. Puna e tyre është shumë metodologjikë më të fundit. Është për të vlerësuar, sepse ka element. Ka vërtet element. Dhe punohet. Marr rastin e profesor Franceskos. Ne kemi bërë një aktivitet në prill. Ekipi ka qenë modest. Në aktivitet që zhvillua në muajin shtator, në ditën e djeshme, ekipi kishte një fytyrë tjetër. Falë një përgatitje profesorit. Po ashtu edhe me profesor Fred Hillin. Po ashtu me profesor Sokolin. Po ashtu edhe me profesor Zvalin, që thotë po punohet. Por keni parasysh që këto hasin të vështirësitë të tyre. Mungesa një infrastrukture të mirë field është problem për ekipet. Sepse thash një pallat sporti nuk e del dot. Por vërtet është janë për të vlerësuar si djem për punën e tyre. Por kjo nuk është justifikim për të mos vazhduar për më tej. Sigurisht duhet synohet më lart. Nuk vetësh. Profesor, si e shikon këtë pjesë? Ke nxjerrë lojtarë të rëndësishëm që janë bërë pjesë edhe ekipit të parë, por grupi që ke në tërësinë në këtë sezon premton për ekipin e parë, ndoshta edhe për më lart? Unë kam thënë edhe ditë me një intervistë tjetër. Ta që për momentin unë i kam thënë katër çuna, i kam thënë ekipi i parë. Ta që besoj fërën kësë e kartë tjetë, që kështu një me moshat. Digjet moshat këtë njëri dhe kaluj të mund, dhe digjet të mund dhe kaluj të ekipi parë. Në cikë ka që i letarë që ju në të vitë të mëtë, kam fillu me kaluj të ekipi parë, jam bozën me thonë gjysë për personisa, shkojnë dy e ndisë të vite, dhe këna jetë, nuk është pjallit së këna jetë për vetë. Këna punu, shu që jenë për kolektiv, këna punu me shi, me erë, me dimër, me borë, aty në këtë gjë, të së vite në këtë. E rëndësishme është që punohet që ka lojtarë që premtojnë për të ardhmen. Dhe dëshira është kryesore. Se po do që të ardhë, pastaj të dijë gjëzëti pas botës. Nga 10 patën çosh 3 katë te ekipi parë është o punë. Se nuk gjen më sot talentet. Duhet me gjumohet, duhet me punua. Sigurisht, puna më e madhe është për të zbuluar këto. Ke vështirësi në krijimin e formacionit ose ideja që ke për sezonin e ri? Vështirësi s'ka, aty i shep me sy, nuk ose ku është talentet, nuk e humë do talentet, dhe i trenjerë, si punë një që kam gjithë edhe që me më pësë bëllë, unë është që syëtë, i avlenë së avlenë. Sigurisht, ideja është që të vënë vështirësi ty për zgjedhur një, tregon që ka kualitet bërë nga grupi. Ka, nuk bëhet kjo faqe, ka.
Ferdinand, ke bërë një fazë përgatitore mjaftë mirë, stërvitur me ekipin, ke përgatitës atletik, tamam ekip profesionist. Po, kam një kolegun që mbulon pjesën atletikës, Bledar Salko, dhe kena bërë një përgatitjet mirë fizike, që gjatë gjithë kohës verës, por do shatështoja që do 3-4 vite që unë merë me si trajner në Durrës, shoh dëshirën e madhe të fëmijëve që për basketbollin janë shtuar shumë vitet e fundit. Kjo duket dhe të trajnerët e tjerë, të cilët kanë secili grup moshat e veta që punojnë, dhe masiviteti në Durrës ka vazhduar të shtohet shumë to 3 vitet e fundit. Si vlerëson paraqitjen e ekipit gjatë tyre ndeshjeve, keni zhvilluar dhe miqësore brenda ekipit, brenda grupit, ndoshta edhe me ekipe të tjera për të parë lojtarët që sepse fokusi i çdo trajneri moshash është që nxjerrë lojtar për një ekip më sipër, pra për U18 në rastin tënd. Ke lojtar që mund t'i dërgosh në këtë sezon te ekipi U18? Këtë vit lojtarët janë gjithë për moshën e U16-s, bilet janë një vit më të vegjël, të cilët janë moshën 2003-2004 dhe favorizon vitin tjetër të ketë një përfshirje më të mirë tek ekipi U16-ve, sepse një vit eksperiencë këtë vit do të thotë të kesh më shumë përfitime vitin tjetër në kampionat. Siç e thashë pak më shpar, këtë vit çfarë ishin për të çuar te ekipi U18-ave që kanë plotësuar moshën. Kanë shkuar te profesor Koli dhe janë 3-4 elementë që kanë ngelur nga 10 tek ekipi moment dhe pjesën tjetër janë të ri dhe kena bërë një ndeshje miqësore, kemi dalur mirë, presim që vazhdimisht të ecim më sipër dhe e duan të rinë sportin, si shikon, përgatiten me intensitet, me dëshirë, apo është thjesht ajo që përshkojmë 2 orë, të argëtohemi, si shkojmë palestër, shofim një mënyrë? Jo, dëshira është e madhe, pra dhe vetë kushtet që ne kena që punojmë në për ambjente jo të përshtatshme, duke parë që fëmijët vinë me dëshirë, të regon që fëmijët e duan lojën e basketbolit. Okej, Osvald, do flasim për ekipin e femrave, U18, është shumë e rëndësishme të flasim për femra, nuk e kemi prezent trajnerin ekipit U18, megjithatë ti do mbulosh, do na thuash si ka qenë kjo fazë përgatitjesh, është shumë e rëndësishme për ekipin U18 që të krijojë edhe një ekip i parë që të përfaqësojë ekipin e Durrësit në kampionat. Si ka qenë kjo fazë seleksionimi, si është punuar për të afruar më shumë vajzat e reja? Aktualisht ekipi i vajzave po ashtu dhe ekipet zinxhire, siç tham ekipi U18-ave, djem dhe U16-ave, stërviten në Pallat Sporti, kanë hapësirat e tyre ku ato stërviten rregullisht. Normalisht ndiqen për disa vitesh nga trajneri i tyre Ondis Prifti, i cili ka punuar individualisht me ato dhe besoj që për sezonin 2017-2018 ato do paraqisin një pjesëmarrje dinjitoze dhe të arrijnë objektiva që do vendosen konkretisht nga trajneri i tyre. Saliaga, sa e rëndësishme është që femrat ta përfaqësojnë këtë sport në ekipin në kampionatin kombëtar të femrave? Ka ekipe të rëndësishme, por me moshat si funksionon? Sa ekipe moshash ka, çfarë përmundimi po bëhet për të patur sa më shumë të reja në Federata Shqiptare e Basketbollit, të për faktin e thjesht që merr pjesë në të gjithë ekipet kombëtare, duke filluar nga U16 djem, U16 vajza, U18 djem, U18 vajza, ekipi parë dhe U20. Do të thotë që në fokusin e Federatës Shqiptare e Basketbollit ekipet e vajzave janë gjithmonë të pranishme, janë gjithmonë të fokusuar. Përsa kohë ne marrim pjesë në kompetisionet europiane. Jemi pothuajse nga ato vendet që nga të pakta që marrin pjesë me të gjithë ekipet kombëtare. Dhe duke qenë se ne marrim pjesë, marrim koston edhe të aktivitetit, po marrim koston dhe përgatitjes që bëhet gjatë gjithë vitit për këto lloj lojtarësh. E rëndësishme është që të ketë pjesëmarrje, e rëndësishme është që klubet janë. Por siç është e rëndësishme që klubet janë, ekipet janë, e rëndësishme është dhe fakti i përgatitjes këtyre.
sepse po themi nëse ka një çalim është tek pjesa përgatitës. Në që hape bisedën e vajzave. Domthonë do një përkushtim më të madh. Do përkushtim. Sepse vetëm me përkushtim bëhet, vetëm punë bëhet diçka. Nëse do ketë një ndryshim, do të ketë një hap më përpara në aspektin e femrave, është se ka filluar me ra ky përkushtim. Nuk u flas për qytetin e Durrësit, po flas për përgjithësi, po flas në tërësi. Dhe për sa kohë janë ekipet, pse mos jetë përgatitur? Për sa kohë ka kompeticion, pse mos ketë përgatitur? Për sa kohë ka klinika, pse mos ketë përgatitur? Do nuk mungojnë elementët. Ti je i sigurt që nuk mungojnë elementët? Rëndësishmë është që ka element. A ka element, por duhet të punuar njëri. Shikoj, elementi është, por pa punë është një lloj druj bukur që duhet gdhënur. Duhet dikush që ta gdhënë. Ne ofrojmë gjithë mbështetjen maksimale për ta bërë të mundshme nxjerrjen e këtyre elementëve. Nëpërmjet konvencioneve, nëpërmjet pjesëmarrjes në aktivitete ndërkombëtare, nëpërmjet promovimit që bën çdo lloj sportisti. Puna e çdo trajneri është ajo që reflekton në edhe pastaj nivelin e ekipit. Por është për të përgëzuar fakti që për herë të parë Durrësi merr pjesë mbas shumë kohësh tek pjesa e fermës. Dhe është vërtet për të vlerësuar. Domthonë kërkon të rilin diçka. Vërtet kërkon mirë diçka, sepse është një qytet i madh që ka nevojë për këtë punë. Siç ka nevojë edhe për shumë gjëra të tjera, por pse mos më pas në një ekip basketbolli që ta përfaqësojë. Kjo është shumë e rëndësishme fakt që ekipi i UT-s përfaqësohet edhe me ekipin e parë UT18 femra. Po punohet shumë gjatë kësaj periudhe apo jo Osvald, ka nisur një proces në grumbullim në për shkolla të ndryshme për t'i solidarizuar, për t'i ofruar këto të reja në sportin e basketbollit. Rreth se pjesa që më thua ajo që duhet thoja unë, kemi edhe trajnerin prezent që po merr edhe me grumbullimin dhe me moshat U14 që nesër do jenë U16 femrave. Konkretisht është një grup vajzash që trajneri po punon dhe besojmë që në të ardhmen do kemi ekipet zinxhirit femrave si U16 ashtu dhe U14 dhe ekipin përfaqësues të femrave të qytetit të Durrësit. Mund na thotë rënjë diçka më shumë për sigurisht, elementet individuale. Ndalim sepse është pjesa më e rëndësishme, është ai që jep ato idetë para për ato që duan ta ndjekin sportin e basketbollit. Edhe që kanë pak ditë më parë u zhvillua edhe kampionati europian i basketbollit për meshkuj, pam një nivel tepër të lartë. Po për të arritur këto nivele duhet një punë kolosale kanë përshtypjen. Në bazat e para duhet të jetë sigurisht ekipet nga trajnerët U14, U12 në këtë përgatitje. Metodologjia që përdorë është, që mund të thuash më tepër, mënyrën e stërvitjes, taktika që përdorë me vajzat që duan të vinë fillimisht në ekipin U14. Atëherë, gjithë puna nisë tek shkollat. Pra, djepi i marrjes këtyre elementeve dhe i përzgjedhjes janë shkollat. Me vajzat kam punuar, i kam përzgjedhur vetë, plus edhe dëshira tyre, kam një vit e pak që merrem, janë diku ke grupë mosha U10 dhe U12, kam elementet mira, po mbrapa duhet kemi edhe një punë tjetër me U14-at, U16-at, pse jo, dhe U18-at, si që janë kryuar, etjerë. Sigurisht që nuk është vetëm punë e imja, po është e pak e shumë edhe e gjithë trajnerëve tjerë që të grumbullojnë sa më shumë vajza, si që është kategoria e djemve, e gjinisë mashkullore, duhet që të këtë dhe vajza. Realisht ka një lloj reduktimi të numrit në krahasim me djemt, ka një raport shumë të madh. Por mbetet të them që jam marr pak a shumë nga ana teknike fillimisht. I kam servitur, jam munduar pak a shumë ca element taktik thjesht të përgatis. Vajzat janë akoma të vogla, më e madhja e grup moshës është 11 vjeçë e atij grupit që kam krijuar unë. Po ka goxha punë për të bërë. Ka goxha punë për të bërë dhe aktivitetet dhe organizimet duhet të fusen dhe duhet ndërthuren pak a shumë dhe vajzat ndërmjet këtyre aktiviteteve për sa të rëndë sporti. Mbrapa mbetet të them vetëm të shohim çfarë do na premtoj koha për ecurinë e këtij grupi. Saliaga, ndalim edhe pak tek femrat, çfarë nisjesh ka planesh federata për t'i promovuar më tepër kampionatet e moshave ose pak më parë thamë për si kampionate rajonale. Si ka
Planin që është hartuar për U14 djem, është hartuar edhe një plan për U14 vajza. Ne jemi koshqent që këto ekipe në Barreta ekzistojnë. Për sa kohë ekzistojnë, duhet promovuar, duhet masivizuar. Edhe ne jemi munduar që nëpërmjet organizimit të këtij të kësaj mënyre të shkojmë edhe në rrethet e tjera. Mash kas nga pothuajse sezoni i kaluar, janë bërë disa aktivitete, qoftë në Fier, qoftë në Elbasan, qoftë në Tiranë, për këto grup mosha. Domethënë, federata ka qenë prezente kur ka pas ekipe të kësaj grup mosha. Kemi qenë prezente në këto lloj qytetësh. I kthejmë edhe njëherë sa që thash, për të eliminuar kostot, sepse vërtet pjesëmarrja vërtet me vajtje ardhje ka shumë koste për ekipet, sidomos për ekipet e rrethuara. Kështu që në konvershtrimin ton është prezente, është hartuar edhe për vajzat një kompeticion tjetër në rang qarqesh. Problemi më i madh është dëshira që të kenë trajnerët për të stërvitur këto grup mosha. Kur ne shohim një dëshirë nga këto trajnerët, qoftë në aspektin e përgatitjes vetë këtyre trajnerëve, kur shohim një dëshirë të këtyre për të marrë pjesë në kompeticion. Siç e dini, Federata Shqiptare e Basketbollit në fillim sezonit i çon çdo lloj shoqate anëtare të vetës listën e ekipeve pjesëmarrëse që të marrin pjesë në aktivitet. Por jo vetëm kjo, por përdorim edhe mënyrën tjetër që i kontaktojmë të shoqatat. A keni dëshirë të merrni pjesë në këto lloj aktivitete? Sepse funi i fundit promovimi i shërbën të dyja palëve. I shërbën Federatës Shqiptare të Basketbollit, i shërbën dhe shoqatave anëtare të Federatës Shqiptare të Basketbollit. Kështu që si për vajza dhe për meshkuj ka një lloj plani të tillë për organizimin e këtyre lloj aktiviteteve. Është prezent sepse thash një herë është një grup mosh shumë delikat. Sepse aty fillon marrja e bazave të basketbollit për ditën për nesër në rritjen e tyre si sportist. Financimi është shumë i rëndësishëm, por duket sikur nuk mjafton vetëm dëshira, duhet të ketë edhe mbështetje financiare për të arritur në nivele të larta. Nuk e vënë dyshim, por që nuk mund ta zgjidhë me një emision të tillë pjesën e financës, ka një ngërç në ligjin e sportit. Përse për këtë financave, dhe kryesisht shoqatat o marrin buxhet të tyre me donacione të personave që janë dashamirës, dhe një pjesë të tyre marrin pasaj nga grantet që je bashkia. Por edhe kjo pjesa e grantave është në funksion të personave që janë nëpër bashki, dikush jep diçka më shumë, dikush jep diçka më pak. Nuk duhet të jetë kështu. Faktë është e vërtetë, ne si qeveri akordojmë shumë pak lek për sportin ndërsi, jo vetëm për basketbollin. Diku buxheti jonë është 1 milion euro, ndërkohë Kosova ka 10 fishin tonë. Kjo është një temë tjetër, pastaj që është flasim shumë, për të bërë sport, për patur civilizim profesionist dhe pastaj ngelim tek pjesa që s'ka financim. Nuk e vjen dyshim, nuk ka financim, të jemi të sigurt. Grandi i Ministrisë së Arsimit dhe Sporteve përfshin diku tek 150 milion lek. I shtuar, se mund të jetë 100 milion. I shtuar, pjesa tjetër pas është fal aftësisë të presidentit Federatës Shqiptare të Basketbollit që gjej shkasin ta falenderoj. Në fal këmbgulis atit dhe fal buxheteve që ai ka mundësuar të gjej, janë marrë pjesë në aktivitetet ndërkombëtare të shumica këtyre grupmoshave që unë fola. Sepse me atë buxhet që jep Ministria e Arsimit, me zi mbulojmë pjesën e arbitrimit e jo pjesëmarrjes në ekipet kombëtare. Kështu që pjesa e financës është vërtet pjesë e rëndësishme, është shumë e rëndësishme, por thash edhe një herë, nuk e zgjidh dot me një mision dhe nuk e zgjidh dot duke thënë dy tre llafe. Rëndësi ka që e vetmi person që mund ta ndryshoj këtë gjë është vetë bota e sportit. Pa e fus basketbollin, por gjithë bota e sportit. Sepse ata janë beneficiarët kryesor të kësaj situate. Sponsori duhet të vijë tek ne. Duhet të vijë tek ne, të na shohë si diçka përfituese tek ne. Jo të japë lëmosh. Sot na jep lëmosh. Duhet të ndryshojë ky raport. Biznesi duhet të na shohë ne si mjet përfitimi. Jo të na shohë si lëmosh. Por është ky problem. Ndodh ky problem sepse ligji i sportit përfshin një diçka që çarake. Nëse një biznesmen afrohet në një klub caktuar, një shoqatë caktuar, në falë se koncepti klub nuk ekziston më, një shoqatë caktuar, atëherë ai duhet të përfitojë. Përfitimi në bazë ligjit të sportit është 15% në fitimit, 15% në çfarë derdhën nga tatim. Kështu që është diçka krejt banale, që cilët ai nuk i futet fare kësaj pune.
nuk është shumë Kosovë, është ndryshe, por shpresohet që ne t'jemi faktor, jo aktor. T'jemi faktor i rëndësishëm për ndryshu kjo gjë. Fakti që s'po ndryshon, të thotë që s'jemi bashkë ose s'po punojmë, po do të duhet më tepër punë, pra, edhe me moshat, edhe me të rinj për të përgatitur, për patur më tepër cilësi dhe cilësi, mendoj që ndoshta shumë dakord, shumë rëndësishme kjo pjesë. Çka kjo, po duhet shkojmë paralelisht të dyja, edhe pjesa financës edhe pjesa përgatitjes. Nuk mund të ecë njëra para tjetra mbrapa ose pastaj çalon. Gjithsesi, domodin për mua është rëndësishme ato që diskutohet. Për mua është rëndësishme që diskutohet, sepse kur ka diskutim do thotë që ka debat. Kur ka debat do thotë që dikush mund të bëjë diçka shtesë. Kjo është rëndësishme, të synojmë edhe ne. Profesor, në ekipin tuaj ka probleme të tilla ose si shikon të rinjt? Vinë më tepër thjesht për pasion, për të kaluar 2 orë të këndshme duke u stërvitur apo edhe me ambicien për të bërë një basketbollist? Për të dyja janë po njëjta gjë. Po se me pasion nuk e se bëhet fitar për nesër. Hyej fillim ka për pasionin e basketbollit. Nesër po ndonjë se thotë se mos lidhu unë me ekipin e parë, se kështu vjen atë. Shkall, shkall, a i ka ardhë, vjen, dhe sa së mungon e ka pasën, do të bëhet lojtar. Ka lojtar, ka të rinjë që spikasin ekipin U18, që jo vetëm për të bërë pjesë ekipit të Teutës, por edhe më lartë, sigurisht kombëtari është qëndër e çdo sportisti. Ja, për shumë, vjetë më kishe një lojtar, i të thëmë, me mërën ti më ka qenë nga më të mirë në Shqipëri, po i atë u shpëngullë për në Amerikë, dhe i unë Amerikë, dhe këshu i në tolë me nësë jam më të mirë në vjetë. Jam pëjnë ato që për kushët e beta, unë të atyme. Ma mori, i po, dhe ishë sot sobritar. Sigurisht me gjithë dhe duhet shofim edhe element tjerë, sepse një nuk e bërë gjithmonë diferencën, në shërëncishme i punit e sire. Në disa përpunojmë për ditë i shofim, aty i kjanë për ditë, nuk ka se... Unë ne shkojmë së vitë, ato vitë, punojmë, i shofim se dhe esëm. Po në këtë aspekt, Ferdinand, si është situata në ekipin tuaj? Ka fëmijë që spikasin, që janë të rinë mosh, dhe ka një tarme të sigur, si të ekipi U18, shpresojmë dhe më lartë, se ekipi U18 fuqizojmë ekipin e parë. Janë 3-4 element, që kanë një kotë shkurtë që bëjnë servitje, po kanë një talent që duhet ja nxjerrësh akoma më shumë pa, duhet punosh nga ndo individuale, që dhe ato ta nxjerrin talentin të cilin e ka nga brënda. Sa e vështirë është punosh me këto të rinj, t'japësh taktikën, tektik, në aspektin tektik, taktik? Ka le, ajo, ka vështirësitë veta, sepse jam një mosh delikate, të cilat do t'ja shpjego shumë mirë anën tektike dhe taktike që ato t'a mësën në mënyrë e dur, mos t'a marrën që në mosh të vogël mënyrë të gabuar, sepse do t'a kenë shumë vështirë t'a rikuperoj në një mosh më të madhe. Vetja një trajner i ri, eksperiencë në basketbol, me gjithatë metodologjia që përdoret ose shohim nga është ajo mënyra fokus jot, sepse gjithë bazohemi diku për të bërë punën tonë, ku bazohesh? Do të dim diçka që qyteti Durrësit mungon shtatërcia, gjithmonë kena pak lojtar mesatar, si trajner janë bazuar gjithmonë të loja e shpejt, dhe loja me shumë pasa pa driblim, për arsye sepse sa më shpejt dalim sulm, pa bërë gabime, do kene rezultat duke pa që nuk kene shtatërci si ekip. Se kjo gjo në mentalisht e kena edhe të ekipi U16 apo që po flasim. Mungon shtatërcia. Ky është një problem, ndoshta për gjitha ekipet kanë përshtypjen, apo jo Saliaga, pasi në vitet e fundit po shikojmë që ka humbur shtatërcia. Shiko, ka element. Ekziston element. Ekziston edhe element shumë të mirë që do jenë pjesë e njerëzve të ekipit kombëtar. Por në aspektin tim si specialist, unë shof një mangësi të madhe në aspektin e punës me çunat, me punës në djemt. Sepse ato mësojnë ato gjëra që ne folim fillim, mësojnë gjërat e gabuara. Mësojnë gjërat e gabuara dhe shumë e vështirë që ato të ndryshojnë mentalitet. Ka çuna që kërcejnë, ka çuna që gjuajnë mirë, ka çuna që vrapojnë shpejt, domthonë ka persona në djem me aftësi fizike. Po vetëm kaq.
Kjo do të thotë që nuk kemi trajner të aftë, ndoshta që jo, përgatisim. Jo, nuk është problemi se s'kemi trajner të aftë, nuk e them këtë. Kemi trajner shumë të aftë, por kjo do dëshirë. Kjo bën pasa diferencën. Edhe në qofë sa unë i përgëzova këto persona që janë panel sot, i psova nga dëshira. Dikush do ketë dëshirë pak më shumë, dikush pak më pak. Por dëshira këtyre reflektohet tek sportistët. Dhe kjo është e rëndësishme. Fëmija është si një sportistë, si një fëmijë që çon në shkollë. Ai nuk di. Ka shkuar në shkollë të mësojë. Për sa kohë i jap në diçka të mirë, ai përfiton dhe rritet. Nëse jap në diçka të gëbuar, aty pastaj do të humbi si element. Dhe po them që kemi persona, kemi të shtatlar, kemi persona që kanë aftësi fizike. Do punë, do dëshirë. Dhe kjo është ndonjë gjithë trajnerëve, s'po flas për ekipin e të UD-s sepse pjesën e kësaj të pash, por në përgjithësi do punë, do dëshirë. Pa punë dhe pa dëshirë nuk bëhet asgjë. Osvald, shoqëria të UD-a, shoqata të UD-a ka marrë një trajner me eksperiencë, po është Njaku Nenić. Ç'më na thuash më tepër si ka qenë bashkëpunimi aty me stafin teknik të gjithë shoqërisë, shoqatës të UD-a? Faktikisht trajneri Malazez është qëndër shumë mirë në Durrës, një atmosferë shumë e ngrohtë dhe ka shprehu pëlqyeshmërinë e tij ndaj ekipit të parë, duke parë element të ri dhe element shumë pozitiv. Ekipi përfaqësues i qytetit Durrësit ka shumë element të ri, gjithashtu siç e përmendi edhe profesori që stimulohen dhe djemë të ri të U18-ave që t'jenë pjesë e ekipit parë dhe t'luajnë me fanelën e qytetit. Po punon individualisht dhe po punon shumë duke bërë dy seanca në ditë stërvitore, si nga ana fizike, ashtu dhe nga ana teknike apo taktike. Dhe besoj që rezultatet do t'i japi. Ka shpreh dëshirën që të ndjeki dhe grup moshat, duke filluar që nga fëmijët e vegjël 10 vjeçar deri tek 18-at, takoj individualisht edhe trajnerët të flasi për mënyrën e stërvitjes apo dhe të konkretizojnë një program. Dhe ai ishte pjesëmarrës në aktivitetin e ditës diel në turneun e U14 vjeçarëve pa një dëshirë dhe pa disa element që u aktivizun në për ekipet e moshave. Ajo që duhet të thoja unë është që fëmijët kanë një dëshirë shumë të madhe për basketbolin dhe vitet e fundit dëshira po rritet. Duhet të apranojmë që basketboli sot nga shoqatat e UD-a nuk ka kosto për familjarët. Është një sport nga shumë sport e ndurës që është pa kosto. I ofrohen ambientet, baza materiale dhe ndjen shumë mirë, kështu që duhet të vazhdojnë sportin basketbol që të përfaqësojnë një ditë fanelën e qytetit Durrësit, se dikur për ne që kemi pas dëshirë ishte ëndër, dhe të përfaqësojnë qytetin me në për kampionatet e moshave. Të dielën zhvillua kampionati rajonal mes 5 ekipesh në pallatin e sportit Aslan Ramazanjala në Durrës. Si vlerëson paraqitjen e ekipit të Teutës duke parë në tërësi performancën? Ajo që mund të them unë është që më pëlqyen disa element tek ekipi. Natyrisht kishte fëmijë shumë inteligjent, e them sepse e shprehen edhe gjatë lojës. Më bëj qefi që pashë më fush disa fëmi që ishin salaks, kishin precizion nga tre pikshi, që kjo të regon edhe lojtarët që dojnë kampion të kampionatit Europian Basketbolit, kishin shumë element që gjunin me dorën e majtë. Edhe kjo është gjë pozitive. Durrësit, ekipit përfaqësuesi kanë mungu shumë element që shënojnë nga distanca. Kjo është një lajm i mirë për tërësi qytetin e Durrësit, ndërkohë Saliaga si pjesë e Federatës Shqiptare të Basketbollit, ju si e vlerësoni këtë kompeticion të vogël për ekipet e moshave të qytetit? E vlerësoj pozitivisht,
fakti që në kompeticion që zhvilloi 4 ekipe të ishin të shoqatës të Uta Basket, do thotë se nga kjo shoqata punuat. Për sa kohë kishin 4 ekipe. Dolën në finale, por siç e tha më parë, nuk fituan për faktin e thjeshtë sepse ishin një ekip i ri. Por gjithsesi, rëndësi ka pjesëmarrja. Funja fun një kupë mblet edhe në dyqan dhe mund ta marrësh si ekip. Por rëndësi ka pjesëmarrja, rëndësi ka promovimi. Edhe për sa kohë ka masivitet, atyre nga ky masivitet diçka do dalë. Gjithmonë duke punuar. Është për të vlerësuar fakti që u përfaqësuan me 4 ekipe, kjo është pozitive për shoqatën. Dhe thotë se është në rrugën e duhur për zhvillimin e basketbollit në qytet. Për sa kohë është në vend pretendon për medaljet e kampion me si shoqat, në Superligë, atëherë do thotë që po punohet. Do thotë që ka fokus, por do të mbështetje. Sigurisht edhe mbështetje ka pasur shoqata, por ka edhe lojtarët spikatur, po bëhet një punë kolosale, po themi nga gjithë trajnerët është një grup, gjithë hallkat funksionojnë mjaft mirë. Këtë mund ta shpjegoj më mirë Sokoli, trajneri i ekipit U18 si bashkëpunimi duke filluar nga mosha deri te ekipi i parë me trajnerin Xhela Kalaja. Unë të thash që është parë në kim të në studio e profesor Xhela Kalaja, ne me emi vesh të konë gati për natë, jam i menjemi në njohin tjetërin, klasim për elemente që a i vjene e ku në dhe së vitin, thot dhe më hepër se të unë mosë, në duhet mu, më mërë, ne në përgjësit kene shku mjën si stafë, në gjithë, e si shoqatë, shqipin tonë të u kena bjen për nosë të vitë, në zvaldi, që kemi në halë në gjurë, kam të halë, a i do më nëhë të zhjithë, për gjithësin, dhe që kene shku mjën. Gjërët kanë shkuar mjën, me gjithë të mund kemi edhe në një halë, ka në problem që u shqetson? Si dhe të qështë, unë të u të të mund të s'kom pas në problem. Kuqët i kam, se vitë bëjmë pala sportit, topat i kam, dhe të shihë. Kjo është rëndësishme. Tankohëm këtër që? Ja, absolutisht. Okej, sigurisht flasim për ekipet e moshave, me gjitha të edhe një përshtyve për ekipën e partë të Utës, që së të vitë me Xhelal Kalan, qëfar opinioni ke, si e vlerëson? Unë jam e labin që sot instruktori federatës, që të Utë ka qenë u boja 2-3 vjetë që është gjimor me dalë kampion. Ka konkuru dinjitisht Superligën për Sëpohë, e si vazë, se për shumë Tirana ka shumë buxhet. S'ke që i bosit, do me qenë me buxhet që kanë ato, po me dalë i 2-3 vjetë Superligë e shumë. Gjese periudhe, për të rritur më te për cilësin, kualitetin, me ndohet më shumë që të vinë lojtarë të uaj nga jashtë. Kjo të regon që mungojnë kualitetet të brënda, duhet ju apim një dorë lojtarëve që janë këtu, apo... Dizë është mune, si shkojnë të tonët i ashtetit, dhe ato du më ardhë në që... E tonët ka një kështetit që lëvim pasë po... Sa du shke lojtarë, shqipta ati lëvim pasë po kështetit. E ato të du më ardhë prukët një... Kjo është, si mas buqitit që kështë, vaj po e ti ju, i dhe parat a i dëlluj. Po këtu ka element, po ikën e ikën, se s'ke që bërë, nuk i marë në zorë, a i 18 vjeqë, rësorë ikë ato dikë, ka që babi në ikë një Itali. Që një bërë të ti? Ti e ke bërë të vini 6 vjetë, 8 vjetë atit, unë bërë atë ikën, se s'ke që bërë, nuk e zilë dhëtë. Problemi është ikën për të luajtur ja shtetit në një ekipë më të mirë, apo ikën për arsye të tjera, familjare, më thënë? Ja, mu bëj qefi i natër, me merë që në telefon, ka një 3 muaj. Ka ikë në Londër, dhe kështë fitu në nërmët me një ekipë të Londërës, edhe lunë atje, në u 18, se 18 vjeqë, nuk i ka mu shakonë. Bëjë së vidit për ditë përsorë, dhe luaj atje. A i që një 96 i gjatë, a me lojtarë, i ju të... Kjo e rëndësishme është që kjo të regon që ne kemi lojtarë, kemi talente, thjesht duhet punojmë dhe të përgatitemi më tepër. Sarjaga dhe një pyetje sa i përket strukturës për moshat, çfarë na thuash më tepër kur do kemi aktivitetin e radhës? Aktiviteti i radhës do të mendohet të qetë për mosha U12 djem. Siç e thash edhe një herë, kjo varet nga dëshira që kanë shoqatat për aktivitet. Do të thotë, ne se përmenë në fëtën farë, ne i qëmë gjdo lojë shëqate, skedularë në pjesmarës aktivitete. Në bastë të ti skedularë në hartojmë dhe planin e veprimit për aktivitetet rajonale. Ose dhe komtare, si që është U18 djemë dhe vajza dhe U16 djemë dhe vajza.
momentin që ne marrim konfirmimet nga shoqatat përkatëse për pjesëmarrjen në të lloj aktivitetesh, por jo vetëm dhe kjo, atëherë ne hartojmë dhe planin e veprimit. Jemi në rrugën e duhur, por përgatitemi për fillimin e Superligës, hedhjen e shortit për fillimin e Superligës dhe kategorisë parë femra dhe të kategorisë parë meshkuj. Ndërkohë po është proces, më shumë është proces në arritje dokumentacionit nga shoqatat për të rinjt dhe të rinjt flas U18 dhe U18 vajza, djem. Aktivitetet ka, por se sa është dëshira e këtyre shoqatave për të qenë pjesë e aktivitetit, kjo pastaj ngjelet në dorën e shoqatave. Por siç u bën Durrës, ftesat ka qenë edhe në nivelin zyrtarisht me shoqatat. Në rastin konkret, ne bëm ftesën zyrtare, por ishin pranishëm në qytetin e Durrës me këtë lloj kompeticioni, siç javës tjetër do të jemi pranishëm inshallah në qytetin e Shkodrës me këtë lloj kompeticioni, pa çka faktet që shoqatat kanë konfirmuar pjesëmarrjen apo jo në këtë lloj aktivitetesh, pa çka se kanë dorëzuar apo dokumentacionin për kacën e këtë lloj aktivitetesh. Ne jemi dy herë afër shoqatave, si në aspektin e dokumentacionit, ashtu në aspektin e aktivitetit. Vlen për të përmendur, mbas dy javësh jemi në Fier me këtë lloj kompeticioni. Mbas kësaj të themi në Tiranë me 6 ekipe prap këtë lloj kompeticioni, domethënë masivitet ka, aktivitet ka. Dëshira pasaj shoqatave për 100 pjesë e këtyre aktiviteteve është në dorën e tyre. Në zonën e vetëm çështi dëshira apo edhe financimi. Shiko, për sa kohë e sjellim në, për sa kohë aktivitetin e sjellim në qytet nuk ka kosto. Flasim real, sepse nuk lëvizin. Pallati i sportit është free, sepse është pjesë e vetë qytetit. Kështu që për sa kohë nuk ka kosto, atëherë ngjelet në dëshirën apo jo të pjesëmarrjes të këtyre shoqatave në këtë lloj kompeticioni. Sepse fakti është që trajnerët po stërvisin. Për fëmijët s'ka kosto. Trajnerët po stërvisin, fëmijët kanë dëshirë të luajnë, pse jo? Ne pranojmë të pranishëm këtë. Edhe kemi filluar kompeticionin më 14 para fillu Superliga. Kjo është pozitive, pse dëshira fëmijëve për të luajtur. Dëshira masivitetit. Kur ne shohim që ka grup moshash, atëherë ne ofrojmë aktivitet. Por nga ana tjetër edhe shoqata duhet të qenë të koshiente për këtë gjë. Duhet afrohen pranë Federatës Shqiptare të Basketbollit për me qenë pranishme në aktivitetet. Kështu që në këtë lloj mënyre ne do të kemi edhe masivitet. Kështu mendoj se duhet të funksionojë. Dalim tek Francesco. Shumë e rëndësishme, morë pjesë në ekipin U14, masiviteti gjithmonë është rëndësishme pasi nga ty dalin edhe Filiza, me gjithë dhe shfarë përshtypje është të lakë kjo aktivitet? Atërë, aktivitetin për gjithësim në organizim ishte i mirë. Kishte lojtarë edhe grupmoshë shumë talentuara, para disa muajsh ndodhi një U14 tjetër, me cilën e organizoj federata. Grupmosha ime në atë periudhë ishte pak problematike, përsa i takon skemave të lojës, taktikën edhe teknika ishin pak dobët, përgjithsi kemi ardhë në përmirësim, edhe grupet e tjera kanë ardhë në përmirësim. Është bërë një punë i mirë në përgjithsi, jemi të knaqur, thjesht edhe fëmijët u knaqën. Donim masivizim, po na krijohen kushtet, thjesht u bë puna që duhej bërë. Kaq, asgjë më pak, asgjë më shumë. E cilësishme është që fëmijët janë të kënaqur dhe që duan të jenë pjesë dhe të targetohen, sepse fillimisht në këto moshë 12-13 vjeç, e rëndësishme është që duan të targetohen. Pastaj flasim për të përgatitur talente për ekipet. Fëmijët kanë gjithmonë dëshirë të luajnë. 99% e fëmijëve që vinë ose 90% diçka e tillë, nuk vinë për të bërë sportist, nuk diskutohet. Vinë për rekreacion, për të zhvilluar, për të mësuar diçka. Sigurisht që mbrapa me kalimin e moshës ata bien sy dhe spikate nga trajnerët, karriera vazhdon, disiplina ka të vetën që nëse vazhdon shërbimin sigurisht që do kesh një rezultat, do kalosh nëpër disa filtra në duart e disa trajnerëve që ata do japin ato produktin e vet aty, dikush ka një maksi diku, dikush e plotson dikë tjetër, po gjithsesi puna bëhet. Nga trajnerët puna bëhet, fëmijët thjesht ndjekin sportin. Dikush që ka dëshirë të shërbejë dhe vjen mbrapa dhe të rritet me sportin, ai do rritet. Nuk diskutohet, po e le, disiplina ka atë që të lënë. Kjo është gjithë ideja. Kjo është shumë e rëndësishme, megjithatë, a ka të rinj që stërviten edhe individualisht pas ndeshjes? Individualisht ka. Organizojnë ndeshje nëpërmjet klasave. Është gjë shumë pozitive, shumë e mirë. Merë mësuesit kujdestar me këtë, mësuesit e fizikulturës, shkollave etj.
organizojnë ndeshje edhe në për terrene, jashtë shkollave, organizojnë ndeshje me njëri tjetër pse jo edhe në lagje. Jo vetëm në për terrene sportive private ku duhet paguar e tjerë tjerë. Vinë mbas ditën në shkollë, dyert janë të hapura, shkolla është qendër komunitare. Duke qenë qendër komunitare, dyert janë të hapura deri mbas ditën. Terrenet janë bosh, fëmijët luajnë. Ai që merret me sport luan më mirë, nuk diskuton dallon. Ai që nuk merret me sport do të vi, vjen ritmikisht, vjen dhe ajo pjesa e mësimit, nuk diskutohet, mëson avash avash. Dëshira nuk mungon. Ai që më bën përshtypje është që nuk po i kushtohet shumë vëmendje sportizmit në Shqipëri. U tha edhe shpar përsa e të konë kampionat evropian. Ka, nuk diskutohet që ka nivel. Po ky nivel lidhet, në këtë nivel lidhen tre sfera: sport, politik, media. Qofse politika nuk e ndihmon sportin, edhe media se ndihmon sportin, atë sporti nuk ka vesh sy gojë, nuk dëgohet, as nuk shifet dhe as nuk flitet. Qofse funksionojnë këto tre struktura, tre sfera, sporti shkon mbar. Qofse ka ngërçe, nuk është problemi jonë. Ne kemi pjesën tonë organizim, po ne nuk bëjmë gjithë punën. Ne nuk bëjmë gjithë punën, ne kemi pasion. Ërësishme është që ka pasion, ka të rinjë që duan të luajnë dhe duan të arrektohen. Në pas presojmë për nxjerë talente dhe pse jo për të përfaqësuar edhe ekipin kombëtar në arenën ndërkombëtare. Atëherë këtu kemi rritur në fund të emisionit, duke falënduar të gjithëve për prezencën tuaj këtu. Shpresoj të kemi sërish në studio për të diskutuar sërish për basketbollin dhe nivele më të larta. Faleminderit dhe ju shikues. Këtu kemi rritur në fund, bashkë mirupafshim.